A je tu pas shumë ankth? Hajde të mësoj qysh me qetësu trupin viç për 30 sekonda. Ideja nuk është me e zgjidh krejt ankthin. Ideja është viç mu relaksu. Nën një, shtiroje trupin. Vendosi komt në tokë, vendosi durt në diçka. Nën dy, shtiroje nofullën, mos e shtrëngo. Shtiroj supet, relaksoj durt. Nën tre, shiko diçka djathtas për një sekond, shiko diçka majtas për një sekond. Edhe tash, po vjen pjesa ma e rëndësishme, frymarrja. Merr frymë për 3 sekonda me hundë. Maje frymën, lëshoje frymën me gojë. Përsërite qëto edhe nja 2-3 herë të tjera, edhe ki me e vrejt qysh ki me u qetësu, sepse na nuk jena tu e zgjidh kit ankthin qëto. Ideja është me i shku trupit sinjale që je i qetë edhe je i sigurt. Nëse qikjo teknikë t'nimoj, veç imagjino që kena me mësu me 20 qershor. Nëse ty po të pëlqen, rezervoje vendin tënd në trajnimin ton ekskluzivisht për ankth dhe për stres, sepse vendet janë shumë të limitume edhe gati se janë mbyll. Shkruna në qëtë numër në WhatsApp, veç tekstin trajnim edhe na kemi më të.